चुआनी चौक गई सहत इतुष फल स्वर फल स्मयान तीन तीन पर मेच पंडित अष्ट न कृष्ण यूस सिलीन परंदिया एक सत्वार शिशुर मयान तीमित न जकुन एती पर तश पऊदसी न एती पर फलियन एम कत रत कलवारा मयान तुरीमित परंदी सत पर तश पऊ थेम कत कह द्रैतसी न एति चत यत इद्रैत दश फय स्वैसी अति च बसोन न येसुसी उमक वेत्रे दुकात नियजत चाष्ट Ender sapohanin, Jezusi mori bugen, ebekoi, etheu dhe ua da dishepuive dhe ta, merni, hani, ky është trupi im, pastaj mori kupen, falenderoi, ua da atyre duke thëna. Ini të gjithë prej saj, sepse ky është gjaku im i besëlidhjes së re, që derdhet për shumë për faljen e mëkateve. Mateu 26:26-28. Dhe ndërsa ata pohanin, Jezusi mori bukën, e bekoi, e theu. Dhe da atyre dhe tha, merni, hani, ky është trupi im. Pastaj mori kupën, falënderoi, ua da atyre, dhe të gjithë pinë prej saj. E ai u tha atyre, ky është gjaku im i besëlidhjes së re. Dhe derdhet për shumë veta. Marku 14:22-24. Pastaj mori bukën, falënderoi, e theu dhe ua da atyre duke thënë, ky është trupi im që është dhënë për ju, bëni këtë në përkujtimin tim. U kështu edhe kupa pas darkës, duke thënë, kjo kupa është besëlidhja e renë që kujtim që është dhënë për ju. Luka 22:19-20. Atëherë Jezusi u tha atyre, në të vërtetë. Në të vërtetë po ju them se po të mos hani mishin e birit të njeriu dhe të mos pini gjakun e ti, nuk keni jetë në ju. Kush ha mishin tim dhe pi gjakun tim, ka jetë të përjetëshme. Dhe une do të rinjau atë në ditën e fundit. Sepse mishi im ashtë me të vërtetë ushqim dhe gjaku im ashtë me të vërtetë pije. E që ha mishin tim dhe pi gjakun tim, banon në mua dhe une në të. Tomi 6:53-56. Andaj po ju marr për të shënuar këtë ditë, se unë jam i pastër nga gjaku i të gjithë njerëzve. Sepse unë nuk jam shmangur të, ju është pau të gjithë këshillën e Perëndisë. Kini kujdes, pra. Për veten tuaj dhe për gjithë tufën, mbi të cilën fryma e shenjtë ju ka bërën bikëqyrës, për të ushqyer kishën e Perëndisë, të cilën ai e ka blerë me gjakun e ti. E prate apostujve 20:26-28. Shumë më tepër, pra, duke qenë tani të shfajësuar me gjakun e ti, do të shpëtojmë nga zemërimi në përmjet ti. Romakëve 5:9. Kupa e bekimit që ne bekojmë, a nuk është bashkësia e gjakut të Krishtit. Kupa që thyejmë, a nuk është bashkësia e trupit të Krishtit. E Korintasve 10:16. Në të njëjtën mënyrë, pasi kishte dërkuar, mori kupën dhe tha, kjo kupa është besëlidhja e renë gjakuntit. Bëni këtë, sa herën që e pini, në përkujtimin tim. Sepse sa herët që hani këtë bukë dhe pini këtë kupë, ju të regoni vdekjen e Zotit dhe risa ajta vijë. Andaj, kushtu që ha këtë bukë dhe pi këtë kupë të Zotit, pa dhe njësisht, do të jetë fajtor për trupin dhe gjakun e Zotit. E Korintasve 11:25-27. Duke na paracaktuar për biresimin e fëmijëve nga Jezu Krishti për veten e ti, si pas kënaqësisë së vullnetit të ti, për lëvdim të lafisë së hirit të ti, ku na bëri të pranuar në të dashurit. Në të cilin kemi shpëndimin me anë të gjakut të ti, faljen e mëkateve, si pas pasurisë së hirit të ti, Efesianëve 1:5-7.
Tani në Krishtin Jezus ju qëndu një herë ishit lan jeni afruar me anët të gjakut të Krishtit. Fesja në vebu, një tre. Duke falënderuar ati, i cili në bëri të takuar për të qenë pjesëmarës të trashegimisë së shintureve në vitë, që në qiroj nga pushteti i erësires dhe në përktheu në mbretërinë e birit të ti të dashur. Atë cilin kemi shpendimin në përmjet gjakut të ti, madje faljes së mëkateve, Kolosianëve 1:2-4. E, duke bërë paqe me anët të gjakut të kryqit të ti. E anët të ti për të, i pajduar të gjitha gjërat me veten e ti, me anët të ti them, që fshin ato gjëra në tokë ose në qiell. Kolosianëve 1:20. Me që nëse fëmijet janë pjesëmarës të mishit e të gjakut. Edhe a i vetë mori pjesën e të, që me anë të vdekjes të shkateron të atë që kishte fuqinë e vdekjes, do me thënë djelin, Hebrejnëve 2:14. Hebrejnëve 9. Pastaj, me të vërtetë, besëlidhja e pare kishte gjithashtu ordinanca të shërbimit hyjnor dhe një shenjtërore botërore. Sepse aty ishte bërë një tabernakull, i pari, ku ishte shandani. Pyeza dhe buka e paraqitjes, që quhet shenjtërore. Dhe pas velit të dytë, tabernakulli që quhet më i shenjtë nga të gjithë. Kishte të mjenicën e atë dhe arken e veselidjes të vëshurre të qak me arkë kundu dhe i të njerja prej ari që kishte manën, shufra e aronit që kishte lullëzuar dhe plakat e veselidjes. Mbi të kerubinët dhe lavdise që i binin gji e pajtuesi, për të cilat tani nuk mund të flasim veçanërisht. Nuk këto gjëra u shuguruan kashtu, priftërin dhe shkonin gjithmonë në tabernakulin e parë. Duke kryer shërbimin e Perëndisë, por në të dytin hynte kryeprifti i vetëm një herë në vit, jo pa gjatë që e ofronte për vete dhe për gabimet e popullit. Fryma e shenjtë do të thotë se rruga për në më të shenjtin nga të gjithë nuk ishte shfaqur ende, ndërsa tabernakulli i pare ishte ende në këmbë, kjo ishte një figurë për kohën e atëhershme. Atë cilën ofroheshin durata dhe flijime, që nuk mund të bënin të përsosur atë që bënd të shërbimin, për sa i përket në gjëgjes që qëndronin vetëm në ushqime dhe pije. Arje të ndryshme dhe dekrete trupore, që u ishin vendosur deri në kohën e reformimit. Krishti, duke qene një kryeprift i të mirave që do të vinë, nga një tabernakull më i madh dhe më i përsosur, që nuk është bërë me dore, do me thënë ju nga kjo ndërtesë. Asë me gjakun e qepëve dhe të viçave, por me gjakun e vetë, a i hyri një herë në vendin e shenjtë, pasi fitoi shpendimin e përjetëshëm për ne. Sepse në qoftë se gjaku i demave dhe i qepe dhe hiri i një mëshqere që spërkat të papastër, shenjtëron pastrimin e mishit, aq më tepër do të pastroje gjaku i Krishtit. I cili me anë të frymës së përjetshme u ofrua patë me të Perëndisë. Përgjegje juaj nga të vdekurit punon për të i shërbyer Perëndisë së gjallë. Për këtë arsye ai është ndërmjetës i besëlidhjes së re, që me anë të vdekjes për shëllbimin e shkeljeve që ishin në besëlidhjen e parë. Ta që janë thirur të marin premtimin e trashëgimisë së përjetëshme, sepse aty ku është një testament, duhet të jetë me domosdoshmëri edhe vdekja e trashëgimlënësit. Sepse testamenti është i fuqishëm pas vdekjes së njerëzve, për ndryshe nuk është aspak i forte derisa trashëgimlënës i ronë. Andaj as testamenti i pare nuk u kushtua pa gjak. Sepse, pasi Mojsiu i shqiptoi të gjitha urdërat të gjithë popullit si pas ligjit, mori gjakun e viçave dhe të dive, me ujë, me leshtë kuqë të ndezur dhe me hisop, dhe spërkati librin dhe të repopullit. Duke thënë, kjo është gjaku i testamentit që Zoti ju ka urdhëruar.
Që kësaj, a i spërkati me djatëtave në kuin dhe të gjitha e në të shëbimit. Dhe pëthuaj se të gjitha gjërat pastrohen me anë të liqik dhe pa dhe dhe gjaku nuk ka falje. Andaj ishte e nevojshme që modelet e gjërave në qiej të pastroheshin me këto, por vetë gjërat qiejore me sakrifica më të mira se këto. Sepse Krishti nuk është futur në vendet e shenjta të bëra me duart, që janë figura të së vërtetës, por në vetë qiejin, tani për të, u shfaqur në praninë e Perëndisë për ne, as që të ofrohet shpesh. Ashtu si kryeprifti hyn në vendin e shenjtë qovit me gjatë të tjereve, sepse atëherë ai duhet të ketë vuajtur shpesh që nga krijimi i botës. Por tani një herë në fund të botës ai u shfaq për të hequr mëkatin me flijimin e tij. E si që është të caktuar njerëzve një herë të vdesin, por pas kësaj gjykimi. Ashtu Krishti u ofrua një herë për të mbajtur mëkatet e shumë njerëzve, dhe atyre që e presin do të u shfaqet për herë të dytë pa mëkat për shpëtim. Sepse nuk është e mundur që gjaku i demave dhe i cjepve të heqë mëkatet. Rrenjve djetët, katër duke pasur, pra, vëlezër, guzim për të hyre në më të shendët me anët të gjakut të Jezusit, Hebrejnjve djetët, në të mbë djetët. Sa ndëshkim më të rëndë, supozoni, a do të konsiderohet i denja ai, që ka shkëllur birin e Perëndisë dhe ka numëruar gjakun e Besëlidhjes, me të cilën u shendërua. Një gjë e pashendë dhe që bëri për kundër frymës e hirit. Hebrejnëve djetë, dynëntë, dhe Jezusit, nërmjetësit të Besëlidhjes së re, dhe gjakut të spërkatjes, që flet më mire se a i Abelit. Hebrejnëve dymbëdhjetë, dynëkatër, sepse trupat e atyre bishave, gjakun e të cilëve kryeprifti e qonë në shendërore për mëkat, diqen jashtë kampit. Andaj edhe Jezusi, që të mund të shenjtëron të njerëzit me gjakun e ti. Tuajti jashtë portës, Hebrejnëve 13:1-2. Tani Perëndia i paqes, që ringjalli nga të vdekurit zotin tonë Jezus, atë bariun e madh të dëleve, me anë të gjakut të Besëlidhjes së përjetshme. Bëj të përsosur në qove për të mire për të bërë punetin e ti, duke bërë në ty atë që është e pëlqyeshme në sytë e ti, në përmjet Jezu Krishtit të cilit i qoftë lavdi në shekuj të shekujve. Amen. Hebrejnëve 13:20-2. Të zgjedhur si pas paranjohjes së Perëndisë atë, me anë të shëndërimit të frymës, përbindje dhe spërkatje të gjakut të Jezu Krishtit, kimbi ju dhe paqe u shumofta. Të Pjetrit 1:2. Që nëse ju e dini se nuk u shpenguat me gjërat të prishura, si argjendi dhe ari, nga bisedat tuaja të kota, të marra si pas traditës nga e të rinë tuaj, por me gjakun e quar të Krishtit. Si një qenç pa të meta dhe pa njohë, 1 Pjetrit 1:8-9. Por nëse e cim në dritë, ashtu si ai është në dritë, kemi bashkësi njeri me tjetrin dhe gjaku i Jezu Krishtit, birit të ti. A pastron nga qo më katë, 1 Gjunit 1:7. Ky është ai që erdhi me anë të ujit dhe gjakut, Jezu Krishti, jo vetëm nga ujit, por nga ujit dhe gjakut. Kjo është fryma që dëshmon, sepse fryma është e vërteta. Sepse tre janë ata që dëshmojnë në qiell, ati, fjala dhe fryma e shenjtë, dhe këta të tre janë një. Tre janë ata që dëshmojnë në tokë, fryma, ujit dhe gjakut, dhe këta të tre vjen dakord në një. Nëse marim dëshmina e njerëzve, dëshmia e Perëndisë është më e madhe, sepse kjo është dëshmia e Perëndisë që ai dëshmoi për birin e ti. 1 Gjunit 5:69. Dhe nga Jezu Krishti, i cili është dëshmitari besnik, i paralinduri i të vdekurve dhe princi i mbretërve të dhe utë.
Ti që në deshi dhe në laun nga më katet tona në gjakun e ti dhe në bërim vetët dhe piftërin për përëndinë dhe atin e ti, ati i qoftë lavdia dhe sundimi në shekuj të shekujve. Men, zbulesa 1:56. Kënduan një këngë të re, duke thënë, ti je i denjë të marrësh librin dhe të hapësh bullat e ti, sepse je vrarë dhe na kesh penguar te Perëndia me gjakun tënd nga qofis, gjuhët dhe populli. Dhe kombi, zbulesa 5:9. Dhe unë i thashë, zotëri, ti e di. Dhe a i më tha, këta janë ata që dolen nga shtrëngimi i madh, që i lanë robat e tyre dhe i zbardhën në gjakun e qenqit. Pulesa 7:1-4. Dhe ata e mundën me gjakun e qenqit dhe me fjallën e dëshmisës së tyre, dhe ata nuk e deshën jetën e tyre deri në vdekje. Zbulesa 12:11. Dhe pashën që jërin e hapur dhe janë një kalë të bardhë. Dhe a i që u urbitë u quaj besnik dhe i vërtetë dhe a i gjykon dhe lufton me drejtësi. Sytë e ti ishin si një flakë zjari dhe mbi kokë kishte shumë kurora. Dhe a i kishte një emër të shkruar që askush nuk e dinte, veç se a i vetë. Dhe a i ishte i bëshur me një robe të vytur në gjatë dhe emri i ti quhet fjalla e Perëndisë. Dhe ushtritët që ishin në qiell e ndiqnin mbi kuaj të bardhë, të bëshur me li të hoë, të bardhë dhe të pastë. Zbulesa 19:1-14. Shikojme me vendosmërin gjakun e kishtit dhe të shohim se sa i quar është gjaku i ti në sytë e Perëndisë, i cili duke u dërgur për shpëtimin tonë. Amare hirin e pendimit për të gjithë botën. Letra 1 e Klementit drejtuar Korintasve 4:5. Dhe i danën gjithashtu një shenjë të vartë nga shtëpia e saj një litar të kuq duke bërë dhuz. Me anë të gjakut të zotit tonë, të ketë shpendim për të gjithë ata që besojnë dhe shpresojnë të Perëndia. Ju e shihni, i dashur, se tek kjo grua kishte jo vetëm besim, por edhe profetësi. Letra 1 e Klementit drejtuar Korintasve 6:10 letra kemi nderim për Zotin tonë Jezu Krisht, gjaku i të cilit u dha për ne. Letra 1 e Klementit drejtuar Korintasve 10:6. Në përmjet dashurisë hyjnore Zoti na bashkoi me veten e ti, dërsa për dashurinë që mbati ndaj nesh, Zoti ynë Jezu Krisht dha gjakun e ti për ne, me vullnetin e Perëndisë. Mishin i ti për mishin tonë, shpirtin e ti për shpirtrat tanë. Petra 1 e Klementit drejtuar Korintasve 21:7. Për këtë arsye Zoti ynë garantoi të dorëzonte trupin e ti në shkatërim. Ne të shenjtërohemi në përmjet faljes së mëkateve tona, do me thënë nga spërkatja e gjakut të ti. Sepse ka shtu thotë shkrimi, a i u plagos për shkeljet tona. U shtyp për paudësitë tona dhe me gjakun e ti ne u shëruam. E quan si një qenë në thërtore dhe si një dele me mece para atyre që qëtin nuk e hapi gojen. Petra e përgjithshme e Barnabës 4:1-3. Tërsi, duke qenë ndjekës të Perëndisë dhe duke unëzitur me anë të gjakut të Krishtit, e keni kryer në mënyrë të përsosur veprën që ishte e natyrshme për ju. Letra e Ignatit drejtuar Efesianëve 1:3. Ignatius, i quajtur edhe Teohori, në kishën e shenjtë që është në traves të Azisë, i dashur nga Perëndia, ati i Jezu Krishtit, i zgjedhur dhe i denjë për Perëndinë, duke pasur paqe me mishë e gjakë. Dhe mundimet e Jezu Krishtit shpresa jonë, në ringjalljen që është prej ti, të cilën edhe unë e përshëndes në plotësinë e saj, duke vazhduar në karakterin apostolik. Duke i uruar gjithë gëzim dhe lumturi. Letra e Ignatit drejtuar Trajanëve 1:1. Prandaj, duke u bashkuar me butasi,
היפרטריהוני נבסין, צ'אשטה מישי איזוטי, דנה במירסי. מתנה דקון ליזו קישטית. לטרה איגנטית לידועתה ליאנה בדיו, שטטה. אונה דשירוי בוקן אפרנדיסה צ'אשטה מישי איזו קישטית, איפרס סדבידית, לפייה צ'קם מאו אשטה דקו איתי. צ'אשטה דשורי איפה קורוקטו אשמה. לטרה איגנטית לידועתו מכה וטרה, פסה. Ignatius, Ichuaitur ere teofor, nekisha ne perendisa ata deta zotit tona Jesu Krisht, ca ashta na Filadelfiata azisa. Paka fituar mashira, duke cene infixuar na paitimin e perendisa de duke u gazuar per hera na mundimet e zotit tona de duke u permushur na cro mashira na permietin cel jes sati. Cilin edhe une e përshëndes në gjakun e Jezu Krishtit, i cili ashtë une i përjetëshëm dhe i pandotur gëzim. Veçanërisht nëse ata janë në unitet me përshkopin dhe presbiterët që janë meta dhe diakët e emëruar si pas mendjes së Jezu Krishtit. Cilin a i e ka vendosur si pas punetik të ti në qdo vendosmeri me anë të frymës së ti të shenjtë, sepse ka vetëm një mishë të zotit të në Jezu Krisht dhe një kupë në unitetin e gjakut të ti. Ka altar, letra e Ignatit lejtuar Filadelfianëve një, jetë një mbëdjetë. Sepse kam vërejtur se jeni të vendosur në një besim të palëkundur, si kur të ishit gorduar në kryqin e Zotit tonë Jezu Krisht, si në mish ashtu edhe në frymë. Të konfirmohen në dashurin në përmjet të kur të Krishti, duke qenë plotësisht i bindur për ato gjëra që lidhen me Zotin tonë. Letra e Ignatit lejtuar Smirneasve 1:3. Askush të mos e mashtroje veten. Edhe gjërat që janë në qiell, edhe engjëjt e lartëshëm, edhe princat, qofshin të dukshëm ose të padukshëm, nëse nuk besojnë në gjakun e Krishtit, do të jetë për ta dënim. Petra e Ignatit lejtuar Smirneasve 2:1-2. Unë përshëndes përshkopin tuaj shumë të denjë dhe presbiterin tuaj të ndëruar, dhe diakët tuaj, bashkëshërbëtorët e mi, dhe të gjithë ju në përqitësi. Se cili në veçanti, në emër të Jezu Krishtit dhe në mishin dhe gjakun e ti, në pasionin dhe rinxaljen e ti si mishore ashtu edhe shpirtërore dhe në unitetin e Zotit me ju. Petra e Ignatit lejtuar Smirneasve 3:2, të cilit i nënshtrohen të gjitha gjërat, si në qiell ashtu edhe në tokë, të cilin çdo krijesë e gjallë do të adhuroje. Cili do të jetë gjykatësi i të gjallëve dhe të vdekurve, gjakun e të cilit Perëndia do të u kërkojë atyre që besojnë në të. Letra e Polikarpit lejtuar Filipianëve 1:7. Por ata që nuk zbatojnë udhërimet e ti, i kin nga jeta e tyre dhe janë kundërshtarë të saj. E ata që nuk ndjekin udhërimet e ti. Do të dorëzohen në vdekje dhe se cili do të jetë fajtor për gjakun e ti. Libri i tretë i Hermasit 10:13. Këta, pra, menduan njeri me tjetrin nëse të shkonin dhe të i atregonin këto gjera pilatit. Ndërsa ata ende mendonin për këta. Si e të shihen për sëri duke u hapur dhe një njeri që zbret dhe hynë në varë. Kur centurioni dhe ata që ishin me të i panë këto gjera, natën nëzituan të Pilati duke lënë varin që poruanin. E treguan gjithë shka që kishin parë, duke u pikëruar shumë dhe duke thënë, me të vërtetë a i ishte biri i Zotit. Pilati u përgjit dhe tha, unë jam i pastër nga gjaku i birit të Perëndisë. Por ju e keni vendosur këtë. Atëherë të gjithë ju afruan, ju lutën dhe ju lutën që të urderon të centurionin dhe ushtarët të mos thoshin asgjë për gjërat që kishin parë, sepse është më mirë. Tona ata, që ne të jemi fajtore për mëkatin më të madh për para Perëndisë, për të mos rënë në duart e popullit të hebrejnëve dhe për të u vrarë me gurë.
Andare pilate u devori centurionin de ustarata mostro sinastra. Un zile li humbur si pas pietritnia, niembedieta. Pastare fiala e perendise iu dei tua adamit de ita, o adam. Ashtu sicche de dub jacuntan, o ashtu e de una dota de jacuntin culta behem mishi i fares sate, de sic diceti, o adam, castu dota des e de una. E ashtu sic de tove ni altar. Castu dota bari e de une ni altar per tim bitoca, de ashtu sicche ofruar jacuntan bita, ashtu e de una dota ofroi jacuntin bini altar bitoca. E ashtu siti padite per faliene per mieta ti jacu, ashtu e de una dota bai faliene mkatevena jacuntin de dota fshish galietnata. Livi li pare i adamit de erves niezet e katar pesa. E per sari perché tu ita ietas ce cacon, ai nuc dota ta iepet sot por ditan ce dota der jacuntim bi cocan tandena tocan ego gotas. Sepse jacu in dota ieta ui ietas per tu. Na ata coha, de io vetam per tu, por per ta tita atanga pasada sit e tu ce dota besoina na mua, ce ta ieta per ta per tip mona prehie. Livi li pare i adamit de erbes duzet e du, stata teta. Tendia i tama te i adamit, castu dota mar doda e de mua na toca, cur dota mas poina de jacu dota rieda jac de uianga ana ime de dota rieda bitru pintin. Castu oferta erbe teta, dece dota ofrohet mi altar sinia oferta e per sosur. Livi li pare i adamit de erbes castadieta e nanta, castu.